Dalin. E di që e mërzitun e të mrena. Veç shpejt ka me ardh dita, ki me dalë në oborr edhe në katun. Babë, liria jem nuk ka bash kurrfarë vlefte, pa u zbardh dy punë. Cilat janë ato, moj bijë? E para, me ditë kush e vrau Sokolin. Edhe dyta është me ditë kush përhapi fjalë që na përlyti mua dhe Zenelin. Edhe unë jam tu punu ditë e natë me gjetë dorasin e djalit tem. Edhe goxha fort kom nis me ra n'vije. Veç çka po tutna Dalin, do me dalë bash aty ku nuk duhet hiç. Valla babë, kushdo koftë ai që ka shkre pushkë për me vra Sokolin, e ka hak plumin. Po dhe ai që përhapi fjalë këqija për mua e m'bani me nejt me kry ëngjtë, duhet me marrë dënimin që i takon. Jo Dalin, nuk ki pse me nejt me kry ëngjtë. Kurrfarë marre nuk e ba ti. Këto e di unë, e din edhe Zoti. Babë, neri jem kthehet.